Su lek më falje. Ke bo lek. Ke bo emrin e madh, të fort, edhe Emrin po kush po lek? Je, më kanë thonë, je të çu lek me fajde. Unë. Ha. Kush janë lek me fajde? Ato që jep edhe merr më shumë mrapa. Si ato po ar kusho? Si ato Po, zbët llav. Grec, Greca këne, Greca ne, jenë të vu njerëzit gjoba në emër tam, o Grec. E di e kusho, po prevej, po nuk du të thush kështu se pre thot Kozaku, se Kozaku kur det veç mallkon fajdexhit, se di se çka ka me ato. O vdekshin fajdexhit, do t'ja qifsha motrën këtyre që japin lekë me fajde. Mos ka pa atë filmin, është një film shqiptar, se çfarë është e kur ha miza, ksulën dhe koka, ku di gjë, krun kokën. Ja, Kozaku, pse di pse po Kozaku më kam më shoh si njeri pozitiv për Zotin. Për Zotin e shumë Gabime kena të tonë, burra mo shumë plus minus janë shumë pozitiv. Shumë i mirë është. Ja ku është tallë tu. O Kozak, pse më dali komentet tuaja kështu mu, të ka ra fama. Ku je? Komentoj çik. Që më le burra të më marrë dhe ita. Po, prit, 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 ku. Nuk trej, shife. Dil kanë komentet kështu të fshehta se çfarë i kanë vënë. O Koza, je këtu, komento pak. Po. Arkimeti thot thuj Kozakut hajde këtej mos rrite e Greca. O kusho, për kokë familjes nuk jam të drejt, për kokë vllajt. Baj shaka. Ka shkrujt, pa, se e paskam dhe moderator. Po kujdes se të bllokon giftirë atë. E di, e di. Mi Xhabib. E kishte bë bllok ja dy çunave pse e bëre gjujtën shumë tha. Qa thuaj thash? Po, i bën këtë punë, i bën. O Rema. Futu thuj Kozakut, futu Kozakut. O Koz, hajde, hajde se rëmi muhabet. E se nuk hin me mua ma. Pse? A s'do të më bën hasmët e mia? Ah, po. Pa i arë, burë, se Kozi ka hasëm gjithë Shqipërinë, se po ju shtu një, dy, halli madh. Eh? Po ju shtu dhe një dhe dy, halli madh. E ja, thot Kozaku që po më duhet me shku mu fut në luftë, thot me njerëz të arë. E, është shumë, po më rrejnë mu, o Kres, më rrejnë shumë. O kushe, dikush na shane në për internet, dekshi, ro veç ato që na njohin, këto që s'na njohin, njeh në njeri ty ose mu për shembull në i ku ç'a të them, në i lushnjara, në i shok imi në një i thot shia, ro, na u bë ky kari, thot shia motra na fshati Lushnjë, atje me dal tu në telefon thot ta shoh unë. E më çamo, jo ro kqir thot. A kupton? Jam pjellë motra, se në një që s'ka njeh si kena bë keqe. Gjithkush na shoh. I na basë ta bëjë shitje. Kush më kurse ke 1000 veta live shajnë 20. 20 janë 20 rëpqima. Po të tanë kishin shoh, po problemi për to i thot në fërrej. Këtë të që s'na letë së komentin. Vek familja kush unë e kam vendos, kam i javë i kam bërë shamet me lek, nuk shaj me njeri pa lek. Kush do me u sha, më çojnë 500 euro, kam bë lloj paketash. Më shkruaj njëri tha o vlla tha me ma shaj dajën tim tha me racën me fisa lek do. Mirë. Ka E, po pa të bën ujku i shijakut, i pa të bën komentet me pagesë. Të njerëzit të shoh shumë. E, ma nën kam qenë të live jo. Ai do ta i kishte bërë me pagesë? I boni pra, ne të shoh fikën dhe mërzitën e burra e boni komentet me pagesë. Qa boni njoni? Se i ka pa zhit kesha, edhe i gjotë e puna, kishte edhe lekë e që. E kishte e bu emrin ujk kështu Serbi e diçka. E fotën e ujkut me flamur Serbisë e çmend ke ujkun, e mërzit ke. Atë kur e boni me pagesë, shkoi ti paguajti e 5 euro u abonu e shja futi një shall. Ja, ja, e i ka të më shumë ujku. Jo, jo, unë e kam vendos. Kush do me u sha, kush o 500 1000, ka ca nga ato që kanë qef, që kur i sha për shembull i nxjerr dhe fotot këtu, këtyre ja kam bëj 1500, po kam pas gjithë ato me rob shtëpie shumë mesazhe, o vlla, kur do më sha, unë sha, o kush o, ja mek pardjere, shaja njërin këtu me kamer, e shaja njërin këtu e drejt për drejt, hyri më sha, unë e shaja, ai nxjerr telefoni tjetër, bën dhe kështu o kush o video. Të më sha krejt. Vdekshin rob janë. Po di më tre lule, pse mujti Po çuna dhe i lule, dhe i lule, dhe një lule. E, si, do më thonë, ti të shohaj të filmu të kafshishën. Për kokë, pasha Allahun e kishte hedh story. Për kokë vllai. Ne ka zbu dhe familjes, kur s'e ka pa. Rrini, rrini, më ka sha Greca live. O, zot që është të ndodhë, mërë shia e rëp. Ka shumë, TikTok o kushe ka shumë njerëz të mirë, pozitiva, po e di unë e burrë, dikush që na shan janë ato Për ditë ma pak është, për ditë ma pak pozitive. Janë ato që mbulojnë kokën me organ darkë që i thonë mamin e babit ika të flinë. Mbulojnë kokën që çira fshi më dhe. O çuna, për tre, për tre, për tre. E është njëri Shumë me mujt mua, o Grec. Është njëri këtu te live im thot rrugë për OK. Kush i bën follow këtij, ja qifsha rop në pillë dhe kush i shkruan o vlla sa lekë ke rrugën, ja qifsha motrën. I ka rrot karin e po na shaj për ditë këtu, ti dashka reklam pa lek. Paguj 300 euro dale them unë nesër kush do rrugë për Angli. Po ato rrajt edhe ajo, po se s'ka, ajo s'ka as biçikletë, jo gomun. Po ka të shkruan këtu rrugë për UK thot. A, si tallin lesh shumë burr. Ja futi mute i shiu rot. Edhe ajo të bo shaka është. Do një të like e çuna loj, ja robtore në të gjys. E më Grec. Sa u bëre ti kusho, munges? Jo, tani më ena, 3 muaj o bu. A thu. A kena i fjalë të mira? Po besoj për një muaj e gjys, jam jashtë. Inshallah zoti. Gjermanie? Kjo, kjo, Grec, nuk po shqetësohem për këtë, po për tjetër. Ai se po kreu njëra, tjetrës ja gjen rrugën se është ndryshe kur je i çik jashtë, është ndryshe kur je aty. Çik më e lehtë. Po e për burgun që do vinë. Po s'bën më burg ti por pse budalli je ti, ti tash i si di provat, si di Ore, të kujtohet se thoshin pse s'del vet, pse s'del në kamerë, pse s'del shumë, po a shih një mërë herë si dola vetë, e thik mërë se s'jam budallën, po ha, intriga tu jam. Mirë, mirë. Budalla unë me një gju. Po vëlla, se unë e di sistemin në burg, po një herë që më kapi shumë keq. Dola, po na dola në kamerë. Po, po kush, unë ta kam thënë një llaf edhe në fillim, edhe mrapa më thit nodën ti me këto, vëlla, ndash kavi për ditë, ndash rrifi për ditë, ti ke dy zgjidhje, ta kam thënë unë. O mbyll TikTokun, mos hy më fare në TikTok nëse s'do me ça kush, o nuk marroj këto, do më do kapësh, do më rrafësh mu, do rrafësh tjetër, po veç me rraf gjithë Shqipërinë se dalin. Se ka pak, një tre më kanë metë. Po tre kanë metë, sa të marosh me këto tre, të kanë dalë dhe tre tjerë. Ja, ja, për zotën e madh. Me rob shtëpia të jap. Matin e matin mirë, ja, ja, Grec. Për zotën besoj shokun tënd. Për Richard. Po këtë kur më shajnë e din, e din se ko më gjetë të dera shtëpisë më apo të marrin masat, bile pak në një lumë. Po jam dakord me ty, ere, po ku di gjë ai një me një. Ej, po ku di gjë ai o kush, unë po të them, ta jap me jetë, sa të kapësh ti këto tre, për kokë vllajt, nëse s'janë shtu tre tjerë, unë të kam borxh. Për zotën dhe ke gabim, ka një 6 muaj ose i vjet se s'më ka shoh kurkush. Ore, a ma men kur ke, a ma men kur ke taku mu që ke pas dy atëherë ti? Po. Tu bën pesë. Jo, po se kanë pa marrë vesh hala çfarë të bo. Po mirë, po tu bën pesë ti në atëherë. Një vit, tre i kape ti kishin ngel dy, tash i ke tre. Jo një vit. Një 6-7 muaj ka se s'ka shoh kurkush, i rujt Zoti. Po s'ka sha se ja tre muj ke dal mrena, ti ja tre muj ke qenë të marrë me në njeri. Po, Greca, po vëse se ti s'më ke po për ditë live, po vëlla. 24 orë, do më po, thonë, po, jam... Këto janë, këto janë me sedër më burr, ne, ne, ne nuk jena gangsterra varikari, ne dim që jem burg, nuk shajmë, kur del jashtë i shajmë, se thonë, je jashtë, aj na ka po desh. Jena me sedër. Po pyet njeri, o kusho, po pyet i mik, I mirë shumë edhe ky është në shkollë, po shkruan direkt nga shkolla thotë ku është mrena. Ta them mrapa se kush është nëse më thotë po. Ë, jam në Hamel, në Gjermani. Është Gjermani. Po pa, po më arrestoj në Itali mu për, për, për ekstradim, për Gjermaninë jam. Më thonë me ekstradunin. Po ti ç'ne që ke burgun kështu me hekra, se ke si Gucci ti me xhama, me dritare, me kështu? Jo, ka të si rregull janë me shku në detit, po ja, po që i bën shumë me hek. Jo, se si rregull i bën shumë me shku në detit, për mos me të vrarë gëdur, ta din. O çuna, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Tre veta nga një lule, futni pak like se për zotin. Ore rema! Shi acid jere, acid, mos suspensot, kam vlla, acid. Mos, acid, shumë, shumë faleminderit të bekoft i madhi zot. Ta rujt zoti Moni pak me like, o çuna, moni pak me like. U e 70 like 1000 vet. O çuna, veç like, veç like, veç like. Veç like, se di pse na ka ngel kjo shprehja veç like, se për çfarë na duhet like, po gjuni herë dreq. Gjuni, gjuni. Kot, gjasme se kur na duhen like-at, me lidhi. Kam mësuar, po. Po ti a hapën e biznes në gjë vëlla, se tani janë bë biznes. Për zotin, nasi gjë kush e doja me hap kështu me u marr me ca shtëpia, kështu si me ta shpjegoj. Po jo, jo, shtëpi bari jo, se shu kam kasolla, unë atje në fshat që du shtëpi, do fus bari mrena shtëpi unë. Çfarë shtëpi është? Si bari? A thu për dëngje jonë që këto? Për lopë. Do të thonë se ti po tjetësh. Jo, jo, e ke parasysh këtë Florin që bën këto makinat e kështu? Unë du me bë për shtëpi këto që marrin dhe japin shtëpia me qera. Doja me bë, po më nxorri, nxorri ky varikarsit e fiksi, Denoncoi ky varikarsi tjetër i Durrësit, edhe pa të nxjerr kështu, më shkoja i herë në 3 ditë, i herë në javë, i herë në Durrës, i herë këtu. Tash i kam Me shko denoncu në Durrës, valla. Kush janë këta që të kanë denoncu? TikToker? Ore ky Klodi, ky i forti që rref xhajet. E i kishte thënë policëve, Ai çuni që rreth në Anglia? jo jo, rri në Gjermani ai. Po ai nuk denoncon ajo, po nuk duket ti pse denoncon, s'e di për zotin. Or ti do ti çoj mrapa. Po vlla, është ai djali, po unë e njoh deri dikun atë, nuk ka djali që denoncon, me sa njoh unë, nuk e di. Kom familjes bashkë me xhaxhin komisariat të dy. Dy herë, i herë me xhaxhin, i herë vetëm i kishte thënë ka dështu gruaja, kapni fusni mrena. Po vlla, cili është ai se mos e ndo gatruan. Njëri jo burrni që ka dhëmbë të kalbme. Ti si ke thënë nga dhëmbë të ti, po... Ore, ky jo burrë. Nëse më të gatruan në busën. A, Klod Osmani. Po, Klod Osmani, po. Unë Klodin s'e njoh personalisht, ama do shokë që rrinë me ta janë njoh që nuk është djalë, ata nuk janë djem që bojnë denoncime, shok. Për këtë s'e di për zotin, s'e njoh. Për kokë familje, që... pa, mos i pafsha të shpis me kancer nëse s'ka çu dy herë në polici. Nuk e di, jo, se s'po përzihem se janë punë tuja, po për shok, do shok, Klodit janë njoh që janë djem që... Po vlla, shokët e Klodit, me njoh shokët e tuje të mit, unë po të them Klodi vetër, e më shkoj, mori, morin... Edhe ata që po të them nuk janë çuna që rrinë me njerëz që bëjnë denoncime. Prandaj po më habit, po gjithsesi e din ti hallin tënd në shok se Jo, jo, du të them që për këtë punë s'u mora se ika në ik te, më shkoj atje, denoncoj varikarin, tash i më tha mu, unë kam bë, i ka shi rob, kam vra, kam bë, dhe i thash, më thoshte aman mos më shaj më, mu se do shif, mirë thash, do, do të themi gjë. Nëse unë të shaj më, e thash, ja ku po ta jap, kisha 4000 veta live deklarat mes gjithë Shqipërisë, mi nxirr letrat i thash, nëse ti ke i plagosi se i ke shi rob, po të shava më, e thash, jam më rob qimi që njeh në herë. Jo ça ke ti, nxirre i letër këtu, a ke plagos njerëzit, thash, ke vra, i ke shi rob ti. Po, më nxirri letër, thash që ke bëj plagosje, po të shava më jam çuni më i keq. Jo, po kështu, jo, po ashtu. Do të kap, do të bëj. Mirë, i thash, na lokacionin hajde, ai vinte te Casa Italia, ikte me makinë shtëpi. Shia rob. Unë nisëm për Durrës, unë nisëm për punë të mësimet shteti më burr, po them. Po për kokë vllait ka qenë xhaxhi më ka marrë telefon, na tregoj. Po ça thua kush se unë strej mër burr. Po i di unë këto lloj. Ja një deri dikun rrethin, nuk është nuk janë djem po kenën, prandaj po më ha po itën, po ças një njerëz di gjë. Po. Ngjoje tash, ngjoje, ngjoje. Ngjoje. Vllai, po tash ngjoj sekond, ngjoj pak. Si ka mundësi që vini më shani ju mu dhe thoni do të çojmë polici? Kush ka sha? Unë ta shikësha Ti, ti edhe nipça jot, pse më shani dhe më thotë do të çojmë polici? A ngjon është me xhaxhin tuaj. Po letër po se do flas unë tash. O zotri, ti je punonjës policie, pse më thu mu ti? Jo, nuk jam, nuk jam punonjës policie. Okej, po pse? Se direkt, direkt o kusho. Po po bëj do ta tregoj bisedën. Direkt sa morën telefon tha çfarë bën mirë, si kalove jam xhaxhi Klodit tha. Tha Tha, je tu bë gabim me nipçen tim, tha, se unë kam njerëz, do të çoj polici, do të denoncoj, tha, nëse vazhdon me muhabetin e kështu. O vllai, thash, unë po e vazhdoj unë nga hiçi, thash, nipçi jot vjen e më shan. Thot do të qi rob, thot do të vi në Tiranë, thash, thot ti merr telefon aty do të çoj polici. A do më gjosh një sekond? A do më gjosh një sekond? Pse do, pse do me më denoncu ti mu kur kur nipi jot vjen e më shan, do dhe me më qi rob edhe do dhe me më denoncu ju. Kur nipi jot vjen e më shan, do dhe me më qi rob, do dhe me më denoncu. A ka mundësi vllai të vish më takosh në Tiranë në 10 minuta fund? Po dje i kam këtu unë gjitha bisedën, se s'jam karën çaj njerëzit kotët. Jo mu, ka sha tre veta, i pa i ram qafa si gjë. Unë, ka sha, unë, ka sha mu, ka sha atë shokun tim stresin, po stresin për ça e ka sha, ka sha Olsin tjetrin, për ça? Për ça? Pse pse zgjat pse zgjat të punësh? Po e, jo, unë po e zgjas se vllai se kur unë jam terezi time, pa i ram qaf njeriu, tashi unë po ta them kështu se ti e ke nip, që dakord, ti po më thu më di kërkoj falje. Po nëse ai ai nipi jot më ka sha mu i pari, bi me aq me degjeneru pastaj? Tashi nuk e kena këtu se kush ka sha i pari Po, po pra mirë, në rregull, unë nuk dua as policia si gjë, se tjetë për polici. O vllai, tjetë për polici. Ti ke shajt i pari. Në rregull, në rregull, në rregull, tjetë për polici, tjetë për polici, di me shku dhe unë policia. Ka mundësi të vish të takosh 10 minuta ose të vi unë ku dush ti? Olla, vjet takoj unë nuk është asnjë lloj problemi. O Klod, ta qi racën pillën, o Klod, o ropshim. O pillë ropsh, ta qi racën pillën ropshir. E di unë që flet me Arkimedin, ti, po do ta qim racën. Gjoja tash këtu. Kusho, këtu iki unë për Tiranë. I tha për Durrës, se më tha do vi nuk erdhi. Okej, thash do të vi unë të iki unë për Durrës, sa nisem për Durrës në gjoj çik. Po të lutem. Fal se nuk të dëgjova, të lutem. Një shtetas një Klod Osmani është shqetësu pak, se është e ke kërcënuar në mjet rrjeteve sociale. Ah, o vlla, unë s'kam ndonjë gjë me këtë Klodin as e. Isha tu ik për Durrës, shife orën. Këtu një. Vari karin kush është du me e hapë. Mirë është, mirë është, mirë është, mos me pas, mos me Ore, nëse i ka bë, mori telefon me vllajën e vet se më erdhi keq. O, o plak thash, du të kuptoj gjë. Më thuj arsyen për ç'më ke sha, i thash, o ta bëj hallall unë. Thori 100 herë, ta ditë për ditë them, më fal, më fal, për ditë them fal, do ma fal, do më thuj arsyen për ç'më ke sha, i thash. Unë bo time në hall tim ti del aty thu do i qiro. Ça do fam, do audiencë thuj e vlla, o, o plak, jam në hall, dua audiencë, të fusim ne, thash, sa kena mundësi. Si del nga hiçi të qiro. Ore mirë do mi qish rob, mirë do më shash, mirë do më rrafësh. Po polici për ça kari shkon, unë të erdha aty apo ti mu? Për ça të bëra më vlla? Tashi ky i doqi bytha se e mori vesh se kush po e kërkonte vari karin, e iku si robqim atje me vrap. E mori vesh se po e kërkon ti. Po. Si e kërkon i rrezikshëm. Jo, Në unë mirë si të kam shok ty. Ta kishte marrë vesh te une, vari karin për leje. Lumi unë që të kam shok ty, o zot. Do më unë, do më unë se të kam shok ty. Kam shtuar. O kusha, e, ka, e kishte si stil pune ky, unë thash shaka ky. Shi ça bëri? Filloi të usha stresin. Vajt stresi atje e takoj, i kishte lënë takim, mu te dera policisë, i shkruante stresit, po të pres me 20 veta, do të bëj kështu, do të bëj ashtu, i shkoi ky, mu në derë të policisë me 20 civila. A man fale derman, e mbylli muhabetin. Unë tashi hedh story në Tiranë 4 të mëngjesit, i them hajde, isha live në Tiranë, ky shkon 7 mëngjesit Lushnjë te i lokal atje, ku është Greca se do i qiro, edhe dilte bënte mu video. U ja, unë të kam ardhë Lushnjë, ti s'del, o kari, në Tiranë, unë ç'lidhje kam mu me Lushnjë. Shkoj në Lushnjë. E kapën këta çunat. E kapën këta çunat. Vajt atje e tham fal, prap. Kur e morën këto e thashun, a man, a keni zot ishte në kamerë, kjo, a keni zot tash veç ma mani çik aty. Jo, mos e prej mbes, e kena marrë, a mani thash, unë nuk e pres mbes, po e marr në kamerë, veç ma maj aty. A jo, e kena marrë ne mirë, e lash, vari karin atje, se i bi me u zënë me njerëz. Tashi, Masi maron këto ky, merr mu me vllajin e vet, më thot mu, kena bë çka kena bë dhe do sqaroj muhabetin anë këtë, thot e jena në rregull, as më shaj as më shaj. Si me shaj? Do vin Tiranë thot, po do vi tek pull, po mos më prim bes. Si mos më prim bes? Mos prim bes, po unë do të qi robt, hajde me këtë dushi thash, jo me të prim bes, atë kam shaj jo. Hajde me këtë dushi thash, ça është kjo mos më prim bes? A do vish me më taku po? Merr këtë dush, unë s'po të them, do të rraf, do të bëj. Hajde më tako, merre si dush parasysh, mos hajde vetëm, hajde me këtë doj kari ty, unë s'po them hajde vetëm me dur xhepa, edhe po të po, po të pres në bes. Hajde me këtë doj kari thash, a do mi qish rob? Hajde mi qi rob. I çova lokacionin thash, Nëse s'vjen deri në ora 10, mos di të thush pse s'më shave, do të shaj thash deri kur të vish në takosh. Tashi, ka ik në Gjermani, unë do të kap, unë do të bëj, çka rin pidh, mirë i thash fiton ti. Unë thash, nuk e njeh personalisht këtë djalin, kam një herë dy në live. Por rrethin janë njeh, dhe më kanë do që që rrinë me ta, nuk janë po keno, pra ne po më habit, thash, nuk, nuk, les për kërkën, se s'kam qef mu përzi nëse do i qeshtë, s'më do mujtë mi dalë Por, po, për zotin. Jam dakord po gjithë për shembull gjithë këto çunat që janë gangsterra, këto me lekë marrin gjithmonë ai kurvë kështu na mbrapa ta Po ke. nuk njeh çuna gangstera, unë jap djem të mirë, o vëlla. Djem të mirë, okay, djem të mirë, djem me norma e marrin gjithmonë ai kurvë mbrapa ta ken kështu, a kupton? e? Al Capone a gangster, çuna shqiptar janë çuna të mirë, çuna me hallë. Po. Gangsterat janë ata si kanë dek, ata si Gangsterët- janë ata. Gangsterët e kushe janë live me ty tash për momentin. Hmm? Gangsterët janë live me ty. Një është në live me mua, bo. Kres gangster. Çakari. Një është bo. Një nga ato. Jo, jo, unë un, për ty e di, po thash janë, thash janë shumë. Më thonë se kuptosha, se për një e di unë që jeti. A, po tjerë ti ke këtu të komentu dhe live im. Okej. O Një çuna, është më shku mirë për Zotën, se për Ore, Zotën po. më më pa pendoheni, që shokën ta. o kusha, për zotin unë ta themi gjë se të gjithë kena Vjen shanë. vjen një moment, ta, ta them podcast, për Zotën e madh. Në qoftë se ke vuri, në qoftë se ke vuri çunat e mirë, të vujtun, se po i them vujtun tojza se kanë hallë shumë o vlla, që ne i shohim si njerëz të vrasës ose të me habi, po në vërtet janë çuna të vujtun o vlla, e të njohin sherrin edhe i ikun sherrit o vlla, nuk dalin me pi kafe në Tiranë, pse s'duan sherr, ai të kuptu, po nuk janë frikacar, po e dinë përfundimin e sherrit. Ai të Puna kuptu. ime me Kozakun, se edhe ne na qërumi sherrit s'dalim kështu nëpër Tiranë, nëpër Pak a shumë si puna jote me Kozakun, po. Për shembull. Nëse, po vlla, nga një herë fillon i sherr, i sherr si me ta thonë ty bla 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 bli blu blu, e mbrofti lumi Zot shkon fillon e paguan, jo, s'po thon, o vlla, se edhe më shku me pa 10 ditë burg, humja, o vlla. O 7 vjet, o 20, o 30. Po kusha, A të unë kuptu, ndoshta dhe myt ti dikan, po vjen një punë se vjen tjetër me Ore, të nuk, kuptu, nuk, nuk kam hyrë në TikTok o kusha as për tregu që jam kardër, as për i fort, as i- për zotin, as nuk. Unë me shku te profili im, ke video ty, jeta është qef, karin pjellë, video me mafien, unë s'kam nej video të qi rop, kush është më i forti, po unë hyj live, të rrit, bëj nej muhabet, bëj nej gallat, çoj nej lek në shtëpi, po po çova dot, po çova Me varikar, disi jeti jo gajt. po unë kur Ai djali që ishte një djalë në klasë 5, ndruan në shtëpi tha. Ikën nga një fshat në një fshat tjetër për një jetë më të mirë. Edhe ndroi edhe kë shkollën. Ky djali i të po të më ndru shkollë tani. Edhe kur shkon te klasa tani thotë si mu bë hacker, më kupton si mu bë i fort. Edhe del para klasës e thotë, "Ngjani këto thotë, me zon të natë." Kush është më gangsteri këtu, kush është më i forti, thotë, "Qot në kam." Vetëm njëri u çu, unë tha jam më, më i fortë. Okej, unë e ti tani mrapa na shok gusht. Mos të qëtë kërkush të grec, kishte Rope. U quaj. Mori para. Ore, ma beti është kështu o kusha. Unë në jetë time jam i vetëdijshëm. Kur vdek familja nëse një person TikTok e kam shanë në herë i parë, po unë s'jam çmend. Për ça për ça me ça, me dal këtu të qiro, për ça? Mbrofti lumi zot. Që po e kaloj muhabetin serioz. Pasha shpirtin e babës. Njëri të lem prej nane në punë të mia nuk kam frikë. Njëri të lem prej nane që ecën dy kam s'kam frikë. Mirë po me sha me rob kam shumë frikë. Me sha dekan me rob, o vlla, dhe ata që më ka sha, kam frikë unë me sha. Ti ndash ma merr edhe për frikaca. Ore kam frikë, o vlla, se si mas idesë teme, rritës teme, rrethit që na rritë, e kena ecë hapat e pare deri të fundit, me me dal me sha miletin me rob, nëpër rrjete sociale, o në telefon, o kudo, e nga afër, shok në pas qafën sa pallatin ta presin se përnse. Për rob s'ti fal kurrë shqiptar, më e lodhun. Unë me këtë ide jam rritë, unë nuk e di se si mundi me sha, për shembull, s'po them ty, për Zotin. Më të thonë, a kupto për këtë nuk. Po unë jam rritë me atë idenë se për Zotin e madh, më thonë tonë çka ka më bota, unë e të grejtë se s'ja shaj rob. Se unë me, që në qoftë se më shan, unë po i bin kry. Ja thej kryet, që se vje vllai vetëm me në telefon më thot, o shoku, se ma ke ra vlla, i them për kryet në nësën fole më të vrava, sepse ai mi ka shaj rob, unë e kam ra. Tani që se unë ja shaj grejtë se rob. Tani ai merr më vlla, ç'a bone? Mirë. Po vlla, ma ke sha nanën. Jo, më shoku kush je ti? Jam vllai i Grecës, ose djali i tezës, më ke sha tezën. Unë se vërtet e kam sha. Po. Jo, po më ka sha i mu, shoku atë ka sha i ty, po. Pse s'shkove me e thy krejt, me më dekun, me vra, me vra, me bo çfarë dush, s'kisha thonë gjë kur. Në një ti mu më përgjigj për atë hallën teme, tezën teme, vlla. E unë nuk e di çka me thonë, ma thuj ti çka ti thonë. Ma mbyll gojën, më folim Po thuj tezën, po, tamam, thuj tezës, mos bëj kalamaj kurva, thuj që të shaj kot kot për internet. Mirë, o vlla, a kalamani kurv, a je burr ti si paske sedër, po, pse se shkoj kape nuk ta kisha, nuk të them gjë për të. O kusho, në herë ti Për mirë. Zotin e madh, po, vjen ai moment. familjes një të. Me një të frymë që jam rritë, unë unë e kam frikë me ja sha robt. Je në një moment, je në një moment e kusha që të fiken ajo lampat, nuk është se shef aq Po s'më ka ik, falënderit Zotit, a, nuk e di. Gjakftohtësi, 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 gjithë e menojmë, ne gjithë themi mirë është, s'duhet me sha, gjithë themi kështu, po kur vjen puna gjithë Unë thash, se mos më më ndoshta edhe ma merr dikush për frikë. Unë thash në punë të mia s'kam frikë më të fortin në botë, punë të mia. As mu? Përveç teje, e Kozakut. Tregova gjithë ato histori, thash ne që s'ke marrë frikë akoma. Edhe përveç teje dhe Kozakut. Okej. Edhe kur më sha rob dikuj me më thonë, çe ku më thonë mu. Me më thonë, po, që ku i ke 1 milion euro, se për 1 milion euro, u zhë se ke këtë beton mundohem me hangër me dhomë, me shkuj mundohem. Me më thonë që ku i ke 1 milion euro, shaja rob dikuj s'mundem për zotë. Nuk, nuk muj, për këtë nënës, S'ma set goja, kom frikë o vlla, se s'më ka bo gjo nana as motra, le kulturën, e lam pak kulturën jo nëse anë, edukimin, por edhe nuk nuk e shat, o, o Greca, është e madhe o vlla, nuk ka fis pa një pis, po nuk ka fis që s'i ka një tre katër kokra djem, më kupto, djem, një s'mund e shash fisin dikuj, se qojnë një të tre katër çuna si për zotin e madh, të gajnë. Por edhe unë kam vetë në fis temin, kam një djalë që s'është taman. Po par, po. Por e kam thonë disa herë edhe çunave në privat. E marrin në telefon, kush ha ça bona i Aroni po. O vlla i shok kushërini jot po themi. Mo dhe shohemi se e di se ka bo një gabim. Më thonë vetëm bi, nuk foli veç vallë prehem, edhe vetëm rritu lut me veti, po fola, po marru bisedën, o zoti ishalla se ka prek moral. A më kuptove Grecën? Në qoftë se ka prek moral, s'kam si përgjigj. Në qoftë se i ka marrë 2000 euro borxh, po shoh nënë do t'ia pagu të në. Të në, vo, do t'ia pagu ose ta merr merr me kamer, ta laskara një, do t'i put nëjë sen prapanicë, se sot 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 edhe nuk të rrahin mo. Se rramja nuk është shumë e keqe sot se ka dalë moda sot, o vlla, se sot të lidhin, e bojnë do sene që Zot na ruaj, tani po folim për një ku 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 ka bëhet fort, e kupton? Po. Thëm o zot ishalla vetëm i ka marrë lek. Ja ka bënë i kollare të vogël, e mund t'ja paguaj. Se me po prek moral, s'din si me ju përgjigj o Grec. Se di më kuptove shokun. Por, po, e di se çfarë thu. Po si përgjigjesh për moral? Kështu që mu kujdes a mirë, të tonë mu kujdes. Unë jam kujdes, ti ndoshta po va. O është valla të nuk është sa dikush që s'kupton i duken budalla unë. Jo, o valla unë jam kujdes shumë te këto. Po është se unë i kam ra 20, 27, 18, i 30. Pjerdhin ta se sa ka i me një mru. Privat e pa privat, publik. Por që unë jam kujdes në faktin që për secilin që ja kam fut në durë, unë përgjigjem pse edhe të vjen rrugë edhe s'më rruhet fare. A më kupton? Sepse jam në rregull ndaj Zotit. Amo, jam kujdes, as i kam thanë t'hipi nans, as motrës, as hallës, as tezës, shok, unë cili do i përgjigjem, se jam, edhe faleminderit Zotit mos më ka ra kush telefoni për ta, se për Zotin e madh e kalojnë faza tjera, si tani ti më prek moral, përgjigjem si burrat, e don edhe me më bo dhe ashtu ujna, a kuptove? Por, po. Por që, Por që mu kujdes kujdesëm shumë, sepse të hasë sharra në gozhdë, ka njëherë kush ose Më kupton vetë. Po ik moj ti mesazhe Bela Astir, ju mirëpresim. Ça mirëprisni o karin tim, ju veç masazhes bëni, jeni për t'u shi. Masazh. Por kusha shkova herë te i masazh. Edhe të më lënë bëjnë ti tash si më kujtove. Rob, shkova te i masazh kusha, më thash sa lek bën? Tha kjo, ekstra, po ekstra, thash, unë s'kisha shku në masazhe, i paguaj unë kësaj 60 euro. Hy te masazhet, unë vjen kjo, thot, sa gocë do, po këtë dushi, thash. Tha mu, kjo kushën, filloi të na prek karin, thash, çaj të bë? Po, po, tjetë për me dorë, tjetë se... Mos... Thuja të senin, se e kuptoj. Po, po, tjetë për me dorë, thash, i bi vetë, po du masazhën, po nga që s'dine me bë masazh, veç ma bënte kështu, ja 20 minuta, derisa i maroj ora. S'dine, po për çfarë vini emrin masazhe me i shifsha masazhe, kot, karin pjell. Is. Çia. Pas ja bujt shumë rë. Po kot e pagova të 60 eurëshin. Ore publiku po duhet me ditë ku ishte kjo qendra masazhe. Po Nastir, ku se ku ishte thot, Nastir. Jo, mu se më intereson edhe publiku po duhet me ditë. Po po, Nastir, Nastir. Jam shkuj diku, thot. Jo mirë presim, thot. Po ti budalla ishe të shkove, po shkova se shkova se thash të bëj masazhin, kishin ngri kockat, po ecja kështu si robot. Ka muslim, thot, a Qa thuar? Shif, shif. Thua kush o për zotin, kush se di se qa planesh kanë të. A me ba, gajt. Po tuna, snipe, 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 50 pikë. Nuk gajt, po ai fibër ju mbyll krejt, ha? Jo, hapësh. Duhet që këna do të barazim, me. Jo. Prita nxjerr, prita ish këtë bidonin, dalim çik. O ç'më iku loja, pse a hoqe kush? Jo, ik barazimi, ik. O kush, a ika. Ika, gjona prap, të rujt zoti edhe inshallah sa më shpejt, marofsh punë. Ciao. Faleminderit shok, ec mor, kujdes veten, të rujt zoti. Ciao, ciao.